Departamenti i Bujqësisë së Kosovës së bashku me fermerët dhe specialistë të shërbimeve këshillimore ka zhvilluar një vizitë pranë drejtorisë së Bujqësisë në Korçë, takimi i cili ka pasur në qendër të vëmendjes shkëmbimin e eksperiencave në fusha të ndryshme si këshillimi i fermerëve, por edhe prioriteti që i jepet bujqësisë në këto dy shtete. Për përfaqësuesin e Departamentit të Bujqësisë në Kosovë, Hysni Thaçi, duke parë edhe profilin e dy vendeve, bujqësia mbetet një mënyrë e mirë për të rritur ekonominë, prandaj këto bisedime janë të frytshme. Dhe njëjtën kohë domthonë se të dy vendet vujnë ose kanë probleme me papunësi dhe janë dy sektorë që ndihmojnë ekonominë, po edhe njëjtën kohë krijojnë punësim dhe krijojnë edhe tarda. Kështu që në këtë kuptim dita sot është dita e parë e këtyre vizitave. Ne ishim këtu dhe patëm kontakt me drejtoreshën e përkatëse, pastaj shefin e shërbimeve këshillimore, pastaj shefin e teknologjive të reja dhe aplikimit të tyre, domthonë informacionit dhe teknologjive të reja. Dhe mendoj se ishte një takim i frytshëm, një shkëmbim i përvojës, një shkëmbim i idesh, me qëllim që dy partë ta bëjmë më të mirën. Nga ana tjetër, takimin mes palëve ka vlerësuar edhe drejtoresha e drejtorisë së Bujqësisë Korçë, e cila ka mbetur e kënaqur nga shkëmbimi i eksperiencave. Sot kryem një bashkëpunim dhe një më tepër një bashkëbizetim me pjesën kosovare, kishin ardhur për të marrë diçka informim edhe për të shkëmbyer eksperiencë të dy palshme. Neve si në edhe rajoni i Kosovës jemi pak a shumë në të njëjtat nivele. Për shembull, bujqësia si në Shqipëri dhe në Kosovë është fusha ku është prioritet në të dyja vendet. Kishin ardhur fermer nga Kosova, kishin ardhur edhe pjesë në eksesioni që operojnë në Kosovë, si dhe nga Ministri e Bujqësisë së Kosovës. Folëm për eksperienca tona, fushën ku operojmë neve, eksesioni se cilat detyra dhe ku projektohemi, dhe ku do jetë e ardhmja e fushës së bujqësisë. Në fushën e bujqësisë. Ishte një bashkëbizetim, më tepër një bashkëbizetim dy palësh për shkëmbim eksperiencash dhe përvojash. Takimi mes dy delegacioneve ishte i pari nga shumë takime të tjera që do të pasojnë në të ardhmen mes dy drejtorive.